Elhamdulillahi Rabbil Alemin Wa afdalu salati wa tëmmu të slim Alar me bëuthi rahmeten lil alemin Wa bat Falendrimet dhe lafdrimet e sinqertit, Ta kojnë vetëm të madhit Allah Gjelle Shanu Për shëndetjet Pa dhe shpëtimi qosh në bishpirit dhe Muhammed Sallallahu alaihi wasallam, Mbi familjen e ti, mbi shokët e ti Si dhe gjith ata të cilët e ndjekin rrugën e ti me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. Vëzër dhe motra, fillim ishqë ju përshëndes me përshëndet që në ngrotë islame, selamu alaikum, wa rahmetullahi, wa berekatu, pacha dhe mëshira Allahut qoftë në biu. Në këtë ligjerat, do të mundohemi që të themi disa fjalë rreth kushteve të cilat duhet t'i plëcoj lutja e besimtarit. Në fakt, besimtari bën lutje, edhe e bën lutjen dhe pret përgjigje, Dhe gjdo herë thiret në atë që Allah i madhërishëm në Kur'anin famlartë ka thënë, u do uni e së të më lutë një mua, më thirë një mua, unë do të që përgjigjem ju. Tash, shpesh herë parashtërët pjetja, pse ne bëjmë lutje e lutja nuk pranohet. I lutëmi Allahu gjëllëshanuhu e lutja nuk në pranohet nga njëra anë Kurani në thot që të lutemi, Allah i madhërishëm, në Kurani në famlart, në thyrë që të lutemi, nga ana tjetër, shpesh herë ndodhë që lutë që tona mos pranohet. A ka ndo një kundërshtim në këtë drejtim, apo si të kuptohet kjo që është që më mirë. Duhet ditur se, vërtet, Allahu i madhërishëm, në Kur'anin famlart në athirë ne që të lutemi. Kërkom prej nesh që të lutemi ati. Dhe ka garantuar se aj e pranon lutjen. Në këtë nuk ka dyshim. Por është edhe një e vërtet tjetër, se disa njërës lutën, por lutja nuk u pranohet. Që do të thotë se, këtu ka diçka, Për të ditë përgjigjën në këtë pjetje, Duhet të themi se lutja i ka kushtet e veta. Pra, është të vërtet që Allahu Gjelesha nuk e pranon lutjen, dhe kërkom prej nështë që të lutemi. Mirë po, lutja pranohet kur i plocon kushtet, jo pa kushtet, jo në përgjësi kështu pa më plocu ashtë një kusht, edhe thua se unë nuk luta, po lutja nuk më pranohet lutja i ka kushtet e veta. Dhe ne si besimtar, duhet ta dim se Allahu Gjellëshanu hu e pranon lutjen, por, për të pranuar lutja, duhet të plocohen disa kushte dhe mos të habitemi në qoftë se lutja jon nuk pranohet, lutja jon refuzohet. Atëherë, në qoftë se ndodhë kjo, ka ndonjë defekt, ka ndonjë mangësi, ka ndonjë shprastir, ka diçka që nuk shkon, ka diçka që nuk ecën, ka di që është bërë ndo një gabim. Për atë, lutë që apranohet, por duhet t'i ketë të plëcuara kushtet. Kushtet e lutjes janë të shumë të realisht, por ne do të përmendim atë që është më erëndësishme. Spari, Besimi në Allahun në do të thotë, duhet të besosh atë të cili ti i lutesh. Nështë e absurde, jo e logikshme, që ti ti lutesh Allahut, në dërka që Allahut nuk e beson. Nuk e beson Zotit, thua, natyre i ka kryuar gjërat, materia. E mandë e thua, hajtë ti lutem Allahut, mirë, si ti i lutesh ati të cilit nuk i beson. Atëherë, pra, kushtin ma themelor, kushtin kryesor ti nuk e ke të plëcuar. Do të thotë, së pari duhet ta besosh kryuosin atë të cilit ti i adrejton lutjen. Allahut gjëllëshanhu. Besimtari i lutet vetëm Allahut gjëllëshanhu. Për atë edhe në surën El Fatiha, në gjdoherë në namaz e lezojmë, i jake na obudu, o i jake në stajin, o zot, vetëm ti të adhurojmë dhe vetëm prej teje në dihëm kërkojmë. Pra, kërkesa tona, lutje tona, nuk i adresojmë asë tjetër i ashta të ti. Do të thotë, spari të besosh Allahun, të besosh atë të cili ti i lutësh. Në qofë se ti nuk ke bindje, nuk ke besimë, në Allahun gjëllëshanuhu, atëherë ti mos pritë të të pranohet luqëja, se ti nuk i beson ati, ti nuk e pranon atë, si mund ti uh, thuash unë doa pranim për shembul të një president, kur ti nuk e pranon atë president, kur ti nuk e njeh atë, e pas ta i drejtojsh në emër si president. Kjo do thot është një kundërshtim i madhë, është e pakapshme, e palogjikshme, për atë bas për gjithë gjë, qërqë për gjithë gjë është besimi, ta besosh atë të cilit ti i lutesh, ta besosh atë ashtu aj si lip, jo ashtu ti si mendon, si është ashtu zoti i si lip. Allahu Gjeleshanu, kur thot më besoni mua, thot më besoni mua, e besoni e pengamberin tim, besoni e librin tim, besoni e meleket, besoni e pengamberit tjertë gjithë, besoni ditën e mbram, por, në qësë se ti thua, unë Allahun e besoj, ama s'ma merë mendja, se pas të vdes do të ngritën prapë. Jo, ma, jetë ambaron këtu. Atëherë ti nuk e ke besuar Allahun në gjellë në përshkak se nuk i ke besuar kushtet e mështë, të cilat i ka vënë vetë Allahu xhallashan dhe atërt ti nuk mund të thuash po çka u bë me lutjen time ti nuk e beson ama ti mund të thuash unë e besoj atë se ekziston nuk mjafton ta besosh Allahun se ekziston, se atë e mohon vetëm në një njeri i cili nuk ka faktikisht mendje të shëndosh, mohimin e ekzistimit të kryuosit, mund të mohoj vetëm një mendje e smur, një mendje e shëndosh nuk mund të bëj këta. Ndërka që, qëllimi që ti ta, ta besosh Allahun, pra jo vetëm se ajë ekziston, por ta, ti besosh të gjitha gjërat të cilat ajë kërkon të besohet. Pra, të besosh se ajo është krijuës, sa i ka dërguar pejgamber, sa i ka dërguar libra, sa i do të na ringjall. Edhe kusht të tjera të besimit. Atëherë ti beson Allahu xhallahu Mirë po. Vetëm të thuash ti unë besoj se ka Zot, ama nuk i beson. Ë, uh, gjëra të tjera të besimit ti, atëherë nuk e ke besimin si duhet. Besimi yt është i pa pranuar. Për atë kur themi të besosh Allahun, do të thotë ti besosh të vërtetat e Islamit, të cilat i kërkon prej nesh Allahu Gjellëshanu. Ky është kushti i par i besimit, kushti i dit. Ta lutish Allahu Gjellëshanu hu, pra lutë qënë tënde, kur ja bënë Allahut, duhet që ja bësh me bindjet fort se Allahu ka fuqi të pranon edhe të të përgjigjet natë, edhe të të realizon atë që ti e kërkon, pra të të përmbush atë që ti e kërkonë. Qëka dhe të thotë kjo? Shumë njërës, ndoshta i lutën Allahut, por, pjetja është, me qëfar bindje ata i lutën Allahut. N me qëfar botë kuptimi, me qëfar mendimi, a janë të bindur se Allahu ka fu që i ta pranon lutjen, apo qka? Apo vetëm e bëjnë të humbin ko, vetëm e bëjnë në mënirë dhe të të rutinare, këshu, tradicionale, janë mësuar njerëzit të ingrenë dorët, edhe ajtë të të ajtë po është unë më ingrenë dorët, hajtë do të ingrenë dhe unë dorët. Ama në vete nuk është i bindur në Pra, kjo është, kjo nuk të jep të kuptosh se lutja do të pranohet. Por, që të pranohet lutja, duhet kur të ingrenë dorët, kur t'i lutësh Allahut, të jesh i bindur se Allahu ka fuqita pranohet lutjen dhe ka fuqita të përgjitë që në lutjen tënde. Jo të thuash, po Allah vetë nuk e di, po haj ti ngre dorën si gjithë njerëzit. Haj qof mos të dalë diçka. Pse u bën diçka, nuk kërkohet para për të ngrit dorën. E boi edhe një punë që e bëjnë të gjithë njerëzit. Pra e bën si një lloj talli ose haj qom çka do të dalë. Do thotë nuk je i bindur në atë që e bën, po thjesht e bën si rezultat i rrethanave i shumicës njerëzve bëjnë, hajtë të shofë edhe unë qka do të dale. Ose për shembol, e ke një njëri të smurë, normalisht i duhet të shkosh të mjeku kretë, por, kuri nuk duhet të harosh se, fundin e fundit, jetën nuk mund që mbaja as kusht njëri jutë, po edhe shërimin e je pa Allahu Gjeleshon, mjeku e barna të se bep, edhe duhet të kërkohet se bepi. feja në mëson që të shkojmë të kërkojmë bepin, shkakun, shkojsh të mjeku të marësh ilaqe këtë shumë e krumerat. feja këtë e kërkojmë, por, duhet të adi se, gjdo gjë është shëron me urdhina Allahu Gjellëshanu. Edhe ti duhet të bësh luqe, qoftë për të smurë, qoftë për dikët qeter, o, zotë të lutëm shëron mua, shërot dikët qeter i cili është i smurë. Në qoftë se ti, ingret duartë edhe thua, abe, s'ka mu në qka të kërkoj prej zotit, po, hajde ta bëj më dhe dalje di qka, ndoshta më bëhat do njësebe, paj, o, zotë, amin, o, zotë, aj, shërot qka, paj, qoftë qka do të bëhat. Ti nuk mund të atestosh zotit. Pra ti me këtë, kur nuk je i bindur, vjenë sikur e teston Allahu në gjëllëshanu. Hajtë qofë qëka do të boja Allahu. Ne krijesat nuk mundemi ta testojmë krijosin. Ne nuk mundemi ta vejmë në sprov ose më prov krijosin. Më provim ta vejmë krijosin. Ajo është e papranuar. Në qofë se në këtë formë ti i lutesh, hajtë qofë qëka do të dale, pësë humbisht diqka në gridurët, puna e madhe. Atherë, që është i bindur se lutja jote nuk mbrin në adresën e durë. Pse? Për shkak se ti lutjen nuk e bën me bindje, nuk e bën me botë të fort, nuk e bën me besim të fort. Lutja jote nuk buron nga një zemër besimtare, nga një zemër e nënshtruar ndaj Allahut, nga një zemër e bindur në Allahun, nuk buron nga jo zemër. Ajo lutë që thjesht është rutinore, ajo lutë që është pra hajtë qohim, qka do të dale, si do të dale, qka do të bëha, ta pravojmë. Këshu nuk ka. Duhet për të pranuar lutë që duhet pra që ta bësh me bindje të thellë, se Allahu Gjellëshanu ka fuqi i ta pranon, a do ta pranon ajo, në atë nuk e dim, por i bindur se Allahu ka fuqi i ta pranon, edhe e ti është qështë që a do ta pranon, a nuk e pranon. Por nga ana jote të bëhet pra se me me at bindje se Allahu xhallahu shanu e pranon lutjen dhe ka fuqi ta realizon dhe ta përmbush atë që ti e, që ti e kërkon. Kushti i tretë është që ne pra ti kemi gjërat ushqimin e fitimin me halal. Se shumë njerëz bëjnë lutje, bëjnë lutje, mirë po, kushtet e lutjes nuk i kanë plëtsua. Jo vetëm këto di kushtet që i përmendëm, po edhe gjëra tjera ka, për shembol, qështjen e ushqimit, edhe qështjen e fitimit, në qëfar mënira a i fiton, a me halal, a me haram, këtë pun nuk e ven shumë njërës në hesap as pak, edhe mandaj qka bëjnë, kur ndodhen diqka, ose kur i duhet diqka, Haj të ngrejë haj Allahu i shala më ndimon. Allahu të ndimon, por, a i ndihmon ti Allahut? Qëka do të thotë a i ndihmon ti Allahut? Jo se Allahu ka nevoj për ndihmon të ndë, por, ashtu si ka thane dhe Zotin Kuran, i në të nësurullahe, i nësurkum, në qofë ju i ndihmon i Allahut, Allahu ndihmon juve, qëllimi është, në qofë ju jeni në rrugën e Allahut, se s'mun të ndihmojmë në Allahut, në mënirë fizike, po asë, në mënirë psikike, pa nuk ka formë, Po çka është? Allahu e ka quajtur të qenit i përpik në rrugën e ti, e ka quajtur në di në Ashtu, a vet e ka shpreur. Pra, Allahu në ndimon ne, ama ne a i ndimojmë Allahu. Pra, ne a jemi në rrugën e Allahut, Ne a u përmbajemi kushteve, regulave, normave, urdrave, që i ka dhonë Allahu në Kur'an, a u përmbajemi apo jo? Edhe pastaj ne kërkojmë të në pranojt lutja. Kusht Një prej kushteve, për pranimin e luqës, është pra që fitimi yn dhe puna jon të jetë halal, jo të jetë haram. Shumë njerës fitojnë me haram, punojnë me haram, pastaj ingrejnë durët, ingrejnë duar dhe i lutën Allahu Gjeleshanu. Ajo gjuhë që lutët, por që ushqehet me haram, dhe ato duar që ngriten, por që punojnë me haram, nuk meritojnë që, lutja e tyre të pranohet. Kusht është që të jenë gjërat me halal, që të jenë gjërat pastra, të ndershme, jo të jenë gjërat me me haram. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kullu lahmin çdo pjesë në trupin e njeriut, çdo mish që vën njeriu, se kur ham do të thotë ve mish në trupin tonë, çdo pjesë e trupit të njeriut që rritet dhe që vehet mish pra në trupin e vet njeriu që vën mish përmes ushqimit me haram, në më mënyrë të pandeshme, fenaru e ula bihi. Pra, zjari është ma meritor për atë. Atë e fred zjari. Do të thot, uh, ushqimin që e bëjmë ne, dhe që e ushqim trupin tonë me haram, a ha, i leta dim se atë e kemi bën lën djekse për zjarin. Zjari është ma meritor për atë, jo diçka qete. Do të thot, duhet të jemi të kujdeshëm në formën, në mënyrën, se si, i fitojm gjarat. Në një hadith pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ka përmend pikrisht këtë qështë, edhe ka thënë, e ka përmendur një njerëz i cili ka dalur në një në udhtim dikundi, edhe i ka ngritur dorët, duart i ka ngritur, o Zot, o Zot, i lutet Allahut me duart e ngritura. O Zot, o Zot, prano ma lutjen time për gjegju lutjes time. për thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ushqimi i tij është haram veshja e ti që ka, është fituar me haram, aj është i zhitur krejt në haram, fe enna ju së lehu, si ti përgjigjet Allahu ati, si të paranohet lutja e ti, si të bëhet kabul lutja e ti dhe kërkesa e ti, kur aj krejt është në qka, krejt është në haram. Pra, kjo nuk mbanë. Për të, për të pranuar lutja, duart kër i, ngrim, kër i ngritim duart, edhe i lutëm i Allahut, duhet së pari të kemi kujdes, fitimi jonë si është, puna jonë si është, me çka ushqehemi ne, me halal apo me haram. Në qose nuk e kemi të pastër, të ndershme, Allahu Gjellesha nuk e pranon lutjem, pse se lutja bëhet nga gjuh e cila është ushqyer me haram dhe ato duar të cilat janë ngritur punojnë me haram. Edhe atëherë mos u habit dhe mos e fajso askënd. Allahu xhallashanuhu e pranon lutjen e besimtarit, por atë lutje e cila është pra me halal edhe në shumë ajete kur anora Allahu xhallashanuhu na urdhron që të punojnë, për në urdojnë, që të punojnë në mënyrë të ndeshme. Pse? Se harami të cilin e marim ne, e gjërat e ndaluarat të cilat i marim ne, reflektohet edhe në lutë tona, reflektohet edhe në duat tona, edhe më ndaj habitemi ose pjesim. Pse ndodhi kjo? Ndodhi pra, përshkak se ne kemi lanë ndonjë mangësi, kemi banë ndonjë gabim, kemi diçka që nuk, nuk nashkon mirë, edhe për këtë mos të afajsojmë askë por të afajsojmë këndë, të afajsojmë vetën tonë, se ne jemi ata të cilët në vinë të mira parat, në vinë e mirë pasuria dhe imbilim si, nuk shiqojmë, a është halal, a është haram. Mandej, kur në ndodhën diçka, ti lutëm i Allahut, i ngritim duart lartë dhe dhe mi aman no, ozot, hama atëherma është dvomë, sepse ne nuk i kemi plëcuar kushtet që të e, kandidojemi për të në pranuar lutja jonë. Nuk i kemi plëcuar kushtet të him në, në, atë, në atë garë për të pranuar lutja jonë, në atë list për të pranuar lutja jonë. Edhe atje ka list, pra, do t'i plëcoj kushtet e të futesh në list. Ajo list nuk është list që e bëjnë njerëzit, nuk është list që e bëjnë partijit, nuk është list që e bëjnë qeverit, ajo list është listë e me legve, të cilët ata i ishënën njerëzit pra në bastë asaj se me halal e bëjnë një gjë, apo me haram e bëjnë një gjë. I kanë të plëcuara kurset, apo nuk i kanë të plëcuara kurset dhe preja sajnë, varet se pranohet apo nuk pranohet lutja. Kira katibin, me në katë i binë, me, me që shkruajnë, shkruar si besnik, janë ato me të cilët e kanë atë listë, dhe ne më varen që farë listë e jemi të ata. Për të qenë në listën e robërve të mirë të Allahu, të cilëve u pranohet lutja, ne duhet të jemi të kujdeshëm që mos i bëjmë gjërat me me haram por ti bëjmë me halal dhe atëherë jemi pra e, zemër pastër, atëherë kemi fytyr, ti lutemi dhe ti drejtohemi Allahu xhelashanu. Po ashtu për kushtet e lutjes është që mos të lutemi për të keqë, mos të lutemi për diçka që është në dëmë, mos të lutemi e, për diçka që nuk është edobishme. Atëherë pra mos presim ne që të na pranohet lutja jon. Për shembull, e ke zili muslimanët për fat të keq kanë shumë mes veti probleme. Edhe tash ti e ke zili dikant. Edhe e sheh rrugës, ta zonë sheh me një vetur ose e sheh se bën një shtëpi të mir. mirë. aj kur gjon ka bati. mirë po ti çka nga zilia, nga hasedi, nga xhelozia, thua ai inshallah e thën çafën, e thën kokën. Inshallah vdes. Inshallah i digjer shtëpia me u botë pranohen këto lutje, krejt bota harab do t'i shëbo, helaj do t'i shëbo bota, do t'i shëshkatruar krejt, pëse se shumë njërës për pak e për shumë edhe lutën kunder dikuj tjetër, pa të drejt, në qovë se onështë me të drejt, do t'a zën ajo nam, edhe, edhe me nuk u lutë t'i kunder ati, por pa drejtësia do t'a zën, mirë po, kur nuk të ka bo, kur zhë, ashtë i qonë punë në vetë edhe, ty tash, ke problem me ataj, nuk ka problem me ty, edhe ti të vjen inat, ke zili, nuk do të shohosh, mire dhe çka, hajde të lutëm, haj zoti me kanë qamare kretë, talane askundi. Këto lutë që nuk pranohën, por shkak se nuk janë lutë që të mbara, janë lutë që të prapa, nuk janë lutë që të dobishme, janë lutë që të dëmshme, nuk janë lutë që për të mirë, janë lutë që për të keqë, nuk janë lutë që dikush të ngritët, por janë lutë që dikush të shkatrohet, edhe atë pa të bërë kur Në këtë rast, Allahu Gjellëshanu nuk ta të apranon luqen të ndë, se njërzit janë të quditëshëm, me u ba të pranon të gjitha ato lutje, qka ishte bërë puna? Shumë njerëz kishin vdek, shumë shtëpi ishin shkatruar, shumë malra ishin shkatruar, shumë gjëra ishin shkatruar, pra, thjesht bot në bot nuk do të kishte ngellur as Po qka? Lutja për të pranuar duhet të jetë me vend, duhet të jetë për të mirë, e nuk duhet të jetë për të keqë, nuk mund të lutësh Allahu Gjeleshanu, o zot, filanit humbja humbja shtëpi, le t'i vdese gjali, pse, pse unë nuk kam ose filanit le t'a humbe pasurim, pse unë nuk kam ashtu nuk ka ashtu nuk ka, nuk mund t'i ta akuzosh ashtu nuk mund t'i lutësh Allahu Gjeleshanu kundër dikuj për këtë, nuk të ka bërë kur gjanë, thjesht vetëm se ke inata apo gjelozi, kjo lutë që nuk pranohet, por pra që të pranohen normalisht duhet t'i ketë këto kushtet të cilat t i përmendëm. Ka edhe shumë kushtet qera normalisht, por ma kryesore janë këto në qofë se ne duham që Allahu Gjallesha në hu të na pranon, pranon lutë tonë. As njëherë nuk duhet të akuzojmë Allahun, as njëherë nuk duhet t'a avem në bankën e të akuzore, as njëherë nuk duhet t'a fajsojmë Allahun Gjallesha dhe nuk duhet Allahun Gjallesha në hu të bëjmë bërshli, pa tjetër të na pranon lutë Ne duhet të bëjmë lutë dhe të i kushtet që kërkojnë për pranimin e luqës. Por, në qofë se ndodhen e kundër nuk në pranohet luqëja, atëherë ne duhet të jemi të knaqur ma Allahun Gjeleshanu, jo të akuzojmë Allahun, jo të fajsojmë Allahun, se fundi fundi pegamberi sallallahu sallam në ka të reguar se në qofë se një luqëja nuk pranohet, mund të jetë për shkak do një defekti që kemi ne, po mund të jetë edhe sprov, nuk e di shti se qka është ma e mirë për ty, pra nuk e di unë kur lutëm qka është ma e mirë për mu, mund të lutëm Allahut për diqka, Po Allah e di ma mirë se çka është ma e mirë për mu. Edhe Allah nuk ma pranoj atë luqe, jo që zdo të ma pranoj, por e di Allah usaj jo nuk është e dobishme për mu. Edhe unë mund të nervozohem, mund të quditem, por ajo është ma e mirë për mu. Që që nuk duhet ta fajsojmë Allah unë gjëllëshamë, por të kërkojmë për ati ozot ne të lutemi, por në qëse nuk janë në dobi në tonë të luqe, të lutemi tim, mos në e po në e neve atë luqe që është e dobishme për ne. E në qose nuk të pranohet, pra do të përsërit të vazhdosh të lutesh, as njëherë mos të ndalish, të kesh bindje në Allah unë gjeleshanu, dhe për nga mberi sallallalli usram, në ka të reguar sa atë luqe, ajo luqe që nuk pranohet, Allah unë gjeleshanu, o do të largoj një të keqe nga ty, para që nuk të ka pranohet atë luqe, o do të kompenzoj në ditën e gjikimit. Pra nuk të qonë kotë, nuk shkonë kotë luqe, ose është të o, sprofa jo, që Allahu Gjellëshanu të matën, Allahu e di, po ty të të, të sa je i vendosur në rrugën e Allahu Gjellëshanu. Sa je i përkushtuar, pra mund tjetë edhe sprovë. Vesimtari, kuri nuk duhet të të ndalet se luturi, dhe nuk duhet të mendojë se u ba bon tepër. Jo, vazhdo lutu plëcoj kushtet, e në qovë se nuk të pranohet, mos e fajso Allahun, por kërko pre Allahu Gjellëshanu që të të udhëzoj në atë që është më e mirë. Vëzër dhe motra, me dëvërtet për të folë për këtë temë dhe për këtë qështë që ka shumë. Po besoj se mesajë është i qartë, ti plotsojmë kushtet që të në pranohet luqa, po në qofë se nuk në pranohet të vazhdojmë të me besim të fort në Allahun Gjeleshanu të lutëm e ati dhe mos e fajsojmë dhe mos e akuzojmë Allahun, se ne nuk jemi ata që mund të akuzojmë kryusim. Por të vazhdojmë ti lutemi të kemi besim të fort se Allahun Gjeleshanu kuri nuk në lenë duartë thatë. Falendrujë Allahun Gjeleshanu që në mundësoj që të realizojmë këtë emision dhe këtë i gjerat. Ju falendroj juve që në ndoqet dhe me shpres insha Allah që të shemi përsërin e misionet tona të ashme, unë bashkim ali ju përshëndes me përshëndeqen e ngrot islame. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa berekatuhu.